Komtarja unë 21 e Shqipërisë është në poshtur nga Slovakia me rezultat 2-3 në ndeshjen e zhvilluar në Selman Stërmasi në kuadër të eliminatoreve për kampionatin evropian që do të mbahet në vitin 2019 në Itali. Rej Mana i shënoi 2 golat për Shqipërinë në minutën e 44 dhe në të 52-shin, ku në këtë të fundit asistues ishte Kumanovari Taulant Seferi. Gjithsesi, përmbysje e Slovakisë erdhi në 10 minutat e fundit, pasi deri në minutën e 80 rezultati ishte 2-1 në favor të kuqezinjve. Dimun dhe Mraz shënuan golat për Slovakinë, ndërsa më herët kishte realizuar edhe Spalek. Ndeshja përfundoi 2-3 dhe tashmë shpresat e Bushit komplikojnë tërsisht rrugën për arritjen e objektivit, që është vendi i dytë, pasi tani Shqipëria mbetet në vendin e 5 të rënditjes, me 6 pikë në pokaq takime. Shqipëria U21 do të luajë ndeshjen e ardhshme sërish ndaj Slovakëve, por këtë herë në Slovaki më datë 27 mars. Maqedonia ka barazuar pa gola në miqësoren e zhvilluar në Belek të Turqisë ndaj përfaqësuese së Finlandës. Në një ndeshje thuajse të barabartë, të dyja skuadrat si duket më shumë mendonin në rjetën e tyre se në atë kundërshtare. Gjatë pjesës së parë ishin pikrisht Visar Musliu dhe Enis Bardhi, ata që u kanosën më konkretisht në drejtim të portës kundërshtare. Ndërsa gjatë pjesës së dytë rastin më të mirë për të kaluar Maqedoninë në epërsie kishte Arjan Ademi. Mirë po, goditja e fuqishme e tij nga afërsia u ndal nga ana e portierit Hradecki. Në anën tjetër, rastin më të mirë për finlandezët e kishte Lot në minutën e 75, mirë po nuk reagoi mirë në zonën e verde kuqve, duke goditur vetëm jashtë kuadratit. Ishte kjo ndeshja e 6 radhazie përfaqësuese së Maqedonisë pa humbje, ndërsa tashmë vetëm 3 ditë më vonë të përzgjedhurit e trajnerit Igor Angelovski i pret edhe përballja tjetër miqësore, ajo kundër Azerbejxhanit, që gjithashtu do zhvillohet në tokën turke.